folur, komisionet janë të hapura, janë konsultuar me gjithë grupet, janë konsultuar me të gjithë grupet e interesit, mbledhjet kanë qenë të hapura, ka pasur pjesëmarrje qoftë nga qeveria, qoftë nga ekspert, qoftë nga grupi interesi, qoftë nga kushdo nga publiku që ka dashur të marrë pjesë në diskutimet e komisionit, diskutimet kanë qenë të plota, kanë qenë shterruse dhe besoj se puna më e madhe dhe ju e dini shumë mirë se ju keni eksperiencë tashmë bëhet në komisionin përsa i takon miratimit të ligjit të qëndrueshëm siç është ligji i buxhetit. Jo, nuk është konsiderat personale sepse aty debatohet, aty diskutohet, aty hidhen alternativat, aty e zauron aty dhe seancat plenare bën për të miratuar, pa diskutim që ka një anomali e sjell nga opozita, ne spotemi. Është një pse nuk merrnin në shqyrtim kërkesën e opozitës për komisione hetimore duke rishikuar objektin e këtyre komisioneve. Dhe pyetja e dytë, pse keni kërkuar të ndryshoni ligjin një vit pasi opozita kishte propozuar ndryshimin e këtij ligji? Pse nuk i morët në atë kohë konsiderat, por kujtoheni tani pas një viti? Atëherë, për sjellim më një herë nuk kujtes gjithë debatin për komisionet e timore. Komisionet e timore janë e drejt legjitime e opozitës, nuk e kemi mohuar në asnjë moment të gjë. E kemi shprehur shumë qartë që komisionet që ka kërkuar opozita, komisionet e timore që ka kërkuar opozita, nuk janë miratuar për shkaqe të objektit të tyre që nuk janë më fat të lutem çe keni këtë po pse më ndër po mirë pa dhe ti ma ke bër un po përgjigjem për pyetjet që bën ti. Këtë pyetje ma ke bër 18 herë dhe un kam qetësinë edhe durimin që të përgjigjem 18 herë. Tani lutem shumë, un nuk them pse ma bën ti këtë pyetje kur ti ma ke bër gjithë herë. Tani edhe një herë për objektin nuk është detyrim jon të negocion për objektin. Objekti duhet vi sipas kërkesave kushtetuese. Dhe un po të them, pse ata nuk e sjellin sipas kërkesave kushtetuese? E para, pse nuk e çojnë të zaurojnë të gjitha hallkat ligjore? Pse nuk e çojnë gjykatë kushtetuese vendimin që kemi marrë për të hedhur poshtë komisionet i morë për shkak të mangësisë që ka objekti? Kështu që këto janë pyetje që duhet të bëni opozitës, e cila do të ngrejë komisionet i morë. Pa diskutim që komisionet e timore do ngrihen nëse janë sipas përcaktimit që ka bërë vendimet e gjykatës kushtetuese. Dhe të vim ke propozimi i ri, prandaj ne kemi pritur në fakt që të ketë një bashkëpunim në hartimin e ndryshimeve në ligjin për komisionet e timore. Ka pasur disa iniciative spontane nga deputetë të ndryshëm për komisionet e timore. Ne bëm variantin ton si grup parlamentar dhe besoj se variantet që kemi çuar kënaq apo përfshin edhe parashikime që kanë bërë deputetët e opozitës që kanë propozuar ndryshimin në ligjin e komisioneve timore dhe që kanë të bëjnë pikërisht me objektin edhe me saksinë që duhet ketë objekti për të ngritur komisionet timore dhe variantet që kemi paraqitur përfshin të gjitha përcaktimet apo detyrimin që i ka vënë kuvendit gjykata kushtetuese për komisionet hetimore. Kështu që unë mendoj, përveç kësaj, kemi marrë në konsiderat edhe ligjet të disa vendeve europiane, kryesisht ato gjerman, për funksionimin e komisioneve hetimore. Pra, nuk ka hap pas në anë e majorantës për të normalizuar situatën parlamentare, ka që parë rëndësishme kjo që fondos për ju të mos bëjë? Për ne është shumë rëndësishme, ne po shikojmë edhe siç kemi bërë, besoj keni marrë informacionin e njoftoi sot edhe publikisht kryetaria e kuvendit. Ne kemi propozuar disa ndryshime në rregulloren e kuvendit. Nuk është dialog, është vetëm zinxhjarë. Jo, nuk është, më fal, lutem. Dhe kemi marr në shqyrtim disa rregullore parlamentare të vendeve të BE-s, kryesisht Italia edhe Gjermania. Opozita është e mirë se ardhur, si mund kemi, është e mirë se ardhur, kemi shumë forume ku jemi bashkë. Dhe në forume përfshi edhe, po e pa pyeti ata, se ne jemi në çdo forum, ata vinë vetëm jashtë. Ne kemi komisione, kemi sekretariate, kemi seanca plenare, kemi këshilla
të ndryshme, kemi konferencë kryetarësh, pra janë shumë forume ku ne jemi bashkë. Ata nuk vinë, vinë vetëm në rrugët e shtetit, thua ti. Unë nuk e di, s'kam kam qenë në shtetit, thua ti. Ka nevojë për prokuror të dilin, ne jemi gati të dialogojmë për këdo, për të mirë, për hir të shqiptarëve, për të mirën e shqiptarëve, për gjëra që i shërben shqiptarëve. Jemi atje, jemi këtu, kur të duan mund t'ule, mund diskutojmë, mund debatojmë, pa diskutim fare. Nuk jemi ne që ndezim flakadan, nuk jemi ne që pengojmë bledet e forumeve të parlamentit, nuk jemi ne që abstenojmë apo mungojmë në komisione apo në gjitha çështjet. Jo, nuk është e vërtetë. Pretendimeve tuaja dhe të opozitës, edhe faktori ndërkombëtar ka bërë thirrje që të dyja palët, pra edhe